Me mjeshtrin e merituar të sportit, në sportin e mundjes së Tonin Dema, pikërisht në një moment të hillur, në ndarë nga jeta të ish kolegut të Kol Delia apo Kol Spasari, si që njëhet në gjuhën zyrtare. Një humje për sportin e mundjes së Tonin. Pa tjetër, një humje parakoshme, e një njeriut të mërkullushëm, e një sportistit kampionit rive, se ma avone i pësej mas se një disfat në kupën e gjunit dhe kështu që u detyru që të lete sportin e mundjes dhe të jepte në arbitrim dherë në ditë të soqme. Njëri i përkërym, njëri i dashamirës për shosnin, një arbitrim i shkelqyshëm të apet i pa një anshëm dhe mund thona që ka arbitru dhe ndeshje të mërkullushme dhe kampionve të botë si të Lisburit, të Rok Bardelit, e gjithë sportistave me radhë në rishim Spahiot, e gjithë sportistave cilë ka pa Shqipnia që kanë zjarë në pokat në rrushme, kampion komtar, kampion edhe vendet të reta olimpike, si që ashtë sportisti i ekipit 17 andorit në të kohë, ose ekipit Tiranës, se i të Prizreni, gjithë të ndeshje janë të arbitrume për e Kol Spasarit. Ashtë me të arkeq që i na humim një shok të mërkullushëm, një mik të mërkullushëm me keqardje të madhe e zotë e pasë në Pariz, shto thone na. Kryqate veteranëve të mundjes vazhdimisht shuhët do të ashtë më tipiket për organizimin e takimeve festive, ku shpesherë Kol Spasari ka qenë pjesë dhe i njohur për humorin e tij, për batutat se Kola i shprehte mes kolegëve. Po atjetër që po bele të tham drejtën, para një 3 ditëve na do të festojmë 75 vjetorin e mjeshtrit të madh Ilias Guri. Ai ka kanë në njerëzit kryesor të thirrën për datinën e Ilias Gurit, me qenë se ai i përket jo arbitrimit e sportit, por edhe humorit, ashtu si sa zoti Gaspar Marku. Njëri i dashtur, njëri i mërkullueshëm. Do t'i mungoj patjetër, do t'i mungoj shoqërisë, familjes dhe patjetër. Sidomos komunitetit të sportit mundjes. Patjetër, po kështu e ka jeta. Asnjë gjë nuk i merret me zërt kësaj jetet. Mushtim me Tonin për humbjen e kolegut tuaj, miku tuaj të afërt. Me keqardhje.